Të nderuar shikues, mirë mbrëma. Myshafirin tim të sotëm, se kam pasur asnjëherë në këtë studio, por unë kam qenë mysafir i tij. Mysafir i detyruar t'i përgjigjes ftesës së Nikoqirit. Dikur, ai me pati marrë në pyetje për 2 ditë, por sonte karrikat janë ndruar. Sonte do ta pyes unë atë për 1 orë e gjysmë, për gjykatën speciale dhe jo vetëm për të. Geoffrey, prokuror në tribunalin e Hagës, dikur ai i cili ka udhëhequr të gjithë tribunalin kundër Miloševićit, është në zonën e Debatit. Është kënaqësia ime posaçme që ta takoj pas kaq shumë vitesh, por është nder që ta kem në studio. Dhe pyetja ime e parë për Geoffreyn është se di atë kam ndihmuar diç në dëshminë time kundër Slobodan Miloševićit dhe të tjerëve, por e di që jam i nderuar që je sonte këtu. Well, it's a pleasure to be here. Është kënaqësi të jesh këtu. And you and several other witnesses Ju dhe from disa nga Kosovo dëshmitarë have tjerë coming nga at the same time Kosova, të put cilët the keni cap arritur në on, finished kohën the të njëjtë, political i case keni vu atë against qershin në maje e concerning rastit Kosovo. kundër Miloševićit So, yes, you për certainly pjesën gave për us a lot of Kosovën. help. Dhe po, Thanks, gjithsesi keni qenë një ndihmë e madhe. Ju faleminderit. Geoffrey, sonte jemi këtu të flasim për një tjetër gjykatë, kësaj radhe të bërë inkas për një popull, pra përgjykuar njërin anë të rrëfimit. Me anën tjetër duket se u lan duart, fjalën e kam për serbët. Zotri Najs, çfarë janë dhomat e specializuara dhe zyra prokurorit specializuar? A paraqesin ato nivel të mbivendosur në drejtësinë kosovare? Dhe me çfarë baze faktike arsyetohet formimi i tyre? And there's quite a big question. Është një pyetje bajgi e gjatë dhe e madhe. The short answer Përgjigje e is shkurt that është the court, although se said to be gjykata, part of edhe the pse Kosovo legal është krijuar system, të jetë një pjesë e sistemit ligjor kosovar, technically part of the Kosovo legal system, teknikisht pjesë e sistemit ligjor kosovar, was imposed është by political imponuar force nga forcat politike on your system, në sistemin tuaj, is run entirely by është i non-Kosovars udhëhequr plotësisht nga jo kosovarët and is rooted dhe është i rënjohur dhe i rënjosur, e ka origjinën në diçka që quhet në raporti i Martit. Raporti i një senatori zviceran me emër Dick Marty në dyshimet mbi marrjen me forcë të organeve nga serbët, të cilët thuhet se janë vrarë me qëllim të marrjes së organeve të tyre. I'm not hearing anything through here at the moment. Can you hear me? You don't need to hear, just No, it's fine. Can you hear me, Mr. Nice? So that's the outline Kjo është of në the court. përgjithësi vijat përgjithësuese të gjykatës. The steps between, well, first of all, there are Sëpari, significant steps ka in the origins of hapa this të story mëdhej before në the Marty origjinën e këtij report. tregimi para And then raportit there të are Dick Martit. significant steps Dhe between the ka Marty report hapa and the coming into force të cilat of the court të raportit të itself. Dick Martit të cilat I'll kanë deal with the vendosur second part, because I gjykatën think that's dhe most do të relevant, and unë do maybe our të discussion will koncentrohem go në back to pjesën the e first dytë part sepse besoj later. që është më e rëndësishme do të kthejmë pjesën së parë përsëri. Marty's report was seen by Raporti i very Dick many Martit people at the është parë nga time shumë njerëz në as atë a kohë hollow or empty document. si një dokument i And a zbrazët document that dhe një reflected dokument i cili almost reflekton certainly gjithsesi political pressure. një presion politik. Megjithatë, po kthehem te një pyetje konkrete. Dokumenti i Dick Martit e ka ndërtuar një gjykatë kundër një populli. Juridikisht, Yes. si shpjegohet kjo dhe pse ka ndodhur kjo? I certainly don't
justified. Unë nuk e Because I'm arsyetoj not sure këtë, that it sepse can be nuk justified. besoj dhe nuk jam sigurt se mund të arsyetohet një gjë e Coming tillë. into being of this court Krijimi i kësaj result gjykate of political ishte force, rezultati një force political politike, will një vullneti by politik outsiders to nga Kosovo. ata jashtë Kosovës, posaçërisht The Council of Europe nga Këshilli i America Evropës, Amerika and the European Union, dhe Bashkimi who for some Evropian, reasons të cilët wanted për this një court arsye apo imposed on tjetër you. e kanë And dëshiruar you and your imponimin e government kësaj ultimately gjykate had dhe no ju choice dhe but qeveria to juaj succumb. në fund të fundit nuk kishin Një zgjidhje pyetje tjetër konkrete, pas të ju për vite të tëra keni qenë prokuror në tribunal. Pse rastet e krimeve nuk kanë përfunduar me atë tribunal, për arsye se ai tribunal ka qenë i formuar për rastet krimet të luftës në Jugosllavi? Pse nuk kanë përfunduar këto raste dhe pse po na ripërsëriten me një gjykatë speciale? I cannot answer that Unë question nuk mund because t'ja that's a përgjigje question that pyetjes only së Mrs. Del tillë, Ponte, se kjo është the pyetje chief të cilën vetëm prosecutor at the zonja material Del time Ponta, could answer, e cila ishte or kryeprokurore në atë kohë, political mund të forces përgjigjet unknown and dhe unseen, ka forca unknown to politike and unseen by të me, panjoftuna për could mua answer. dhe të It is true papara nga unë that mund të përgjigje. as a Është e result vërtetë of, se si rezultat absolute i determination një vendosmërie in the absolute so-called negotiations në about the negociatat law për of this court, ligjin e kësaj the gjykate, period of consideration was extended from the periudha e middle of konsideratave 1999 është zgjatur to the nga end of mesi i vitit 2000, 1990 and that deri period may në have been mesin e vitit problematic 2000 dhe for kjo periudhë prosecutions mund të jetë at the problematike International Criminal Tribunal for the former prokurorët Yugoslavia. e Tribunalit për Jugoslavinë që të But for the arsyetuar. rest of Por the first part of the period, Por pjesën e there is partë të no periudhës reason why nuk these ka matters arsye should not pse and këto could not raste have nuk been dhe investigated janë and hulumtuar dealt with at the dhe tribunal. shqyrtuar nga tribunali. Megjithatë, kur është kriju gjykata speciale, ka pas një përshtypje që puna e prokurorëve në tribunal nuk ka qenë e mjaftueshme, prandaj disa lëndje në bartë në gjykatën që është krijuar me vonë, këtë gjykatën speciale. A është e vërtetë kjo? That may have been the impression given, Ndoshta kjo ka qenë edhe impresioni që është dhënë në but atë it could kohë, be said of por any mund të thuhet of the warring se parties from the former secila nga Yugoslavia anët luftuese that në ish Jugosllavi prosecutions were mund të thuhet incomplete. se The tribunal did not pretend to be able, the prokuroria Yugoslav ka qenë tribunal did not jo e pretend plot to be able to dhe try kjo everything. gjykatë nuk So ka why pas për was qëllim që të Kosovo picked out denoj specially for a secilin special rast, tribunal? edhe pse Why not Kosova Serbia? është zgjedhur Why që not të maybe ketë një Bosnia? gjykatë speciale, e jo Serbia, jo The Malizi, answer nuk is dihet. that there were Përgjegjja është se unseen ka forces pasur forca të unseen by me. papara nga unë, that were determined to impose this të cilat kanë tribunal qenë on your të country vendosura që t'ua and imponojnë to këtë lloj gjykate allow shtetit tuaj dhe allegations to be t'i pursued lejojnë këtyre at that tribunal mendimeve që të against gjykohen në këtë lloj members të of the gjykate. Kosovo Liberation Army Dhe antarët e and in ushtrishtrimtar particular të against four Kosovës, leaders. posaçërisht kundër liderëve tuaj. Qenë interesuar, involvuar thellë në problemet e Jugosllavisë, gjykimit tyre, gjykimit e kriminalëve të luftës. Por një gjë desha ta sqaroj me ju, zoti Najs, ka të bëj me reagimin tuaj pas formimit e gjykatës speciale. Si profesionist që jeni, si njeri që keni marrë pjesë në gjykime, në gjykatën e tribunalit. Jo tha që kjo gjykatë është politike, ose me premisa politike. Më thuani, pse realisht gjykata speciale është e drejtuar kundër një populli ose kundër një lufte, për arsye politike, për arsye të largimit të njerëzve nga politika, flasim për udhëheqët e UÇK-s, për arsye se EULEX-i dhe Evropa kanë harxuar aq shumë pare dhe nuk i kanë kryer si duhet punën, ma gjej një arsye që mund të krijohet një gjykat pas 20 vitesh për këta njerëz.
I think it could be either of the reasons you give. Mendoj se mund të jetë cila do prej arsyeve të cilat ju i përmendet, por pasi që nuk jam politikan dhe nuk e kam ndjer në vete presioni politik, nuk mund të jemi sigurt. Nga pikvështrimi një të jashtëm, një outsideri, më duket se kjo gjykat përpos objektivave tjera të cilë ka edhe një qëllim që Kosova të mbetet në ndikimin e jashtëm. Dhe përderisa liderët e juaj janë të damkosur nga akuzat të pavendosura, të cilat mund të shtyhen më vonë të nxiren përsëri, i jep trupave ndërkombëtare forcë të madhe të që kenë ndikim në këtë tribunal. Unë jam një jurist i thjesht, nuk jam politikan, kështu që mund vetëm të spekuloj për këto gjëra. Kjo që do bëj tash, ose pyetjen që do bëj, ka të bëj pak me politik, por edhe me fakt. Në vitin 2001, zonja Kalla del Ponte është takuar me Gjingjić. Një prej, thuhet, se një prej pikave kryesore të diskutimit që ka kërkuar zoti Gjingjić është që të krijohen, ose që Serbia të ndihmojë me dokumente tribunalin për 6 zonat e luftës së Kosovës. Dhe në një farë mënyre është gjetë një kompromis për të dënuar njerëzit e 6 zonave të luftës në Kosovë. Dhe sikur kjo ka ndodhur me përpikmëri. Më thuan zori Najs, dini gjë për këtë takim dhe keni informacion apo keni qenë vetë në takim me zonin Kalla del Ponte? I was certainly not present at the meeting. Isha definitivisht prezent në takim dhe nuk di asgjë për takimin. Kam qenë prezent vetëm në një takim me zonjën Del Ponte dhe zotin Gjingjić. Sidoqoftë ishte shumë e qartë për ne në tribunal se ajo ishte si duke u përgjegjur presioneve të cilat mund të shërben interesave sërbe dhe interesave të cilat dëshironi që të kenë kosovarët, udhëheqësinë kosovare të dënuar dhe kjo është një shembull se çfarë ishte e qartë për neve. At the end of 2004, në fund të vitit 2004, she determined ajo përcaktoi to indict Ramush Haradinaj. Që të akuzoi Ramush Haradinaj And 2 teams of her own lawyers. 2 ekipe të avokatëve të saj i thanë se kishte dëshmi të pamaftueshme dhe se nuk do ta përfilonin një akt akuzë. Ajo atëherë ju kërkoi 3 avokatëve tjerë të cilët nuk kishin avokat apo jurist gjykate të cilët nuk kishin zotësitë e nevojshme. Kërkoi nga ata që të hartojnë akt akuzën dhe ne i pam së paku 2 nga këta njerëz të cilët kishin shumë dyshime rreth pasojave dhe u frikësoni se Kosova mund të ngritej në protesta dhe Ramush Haradinaj ju tha me një herë aty në pasi kuptoi për akt akuzën, mos bëni asgjë, ne unë do të shkoj në Hag. Ajo kishte qëllime që të ngrit akt akuzën ndaj liderëve shqiptar dhe 2 avokatë senior i thanë asaj që nuk duhet të bënte dhe që duhet të bënte atë çfarë prokuroria më parë zoja Luiz Arber e ka bërë dhe të ngritë akt akuzat për vlerësim nga të gjithë avokatët në zyre. Dhe nga ai moment, por besoj se Zonja Del Ponte nuk I ka pëlqyer mendimi im për këto akt akuza, se nuk ishte I njëjtë në atë të saj. Për shkak se është çështja e njëjtë, mund të them edhe disa një çështje tjetër. Dhe po kthehem mbrapa te raporti Dick Martin, do të thash se është pjesë e periudha e parë kohore e cila është me rëndësi para ngritjes së raportit dhe tani
Nuk e kemi in ditur në atë kohë, por 2003, tani e dim se në vitin 2003 there had been an investigation in the tribunal ka pas një hetim into në the tribunal rumors në of organ fjalët harvesting, të cilat po prapshin organ për harvesting marrjen me dhunë të by organeve Kosovo Albanians nga ana e shqiptarëve kosovar, Serbs shot to order. nga serbë të cilat janë At that vrarë me time, urdhër. The investigation was heavily focused Kjo hulumtimi ka qenë i fokusuar Ramush Haradinaj, the në then Prime Minister, Ramush Haradinajn, atëherë and kryeministër, his brother Daut. dhe në vllahun e tij Dautin. As it happens, that investigation led Ky nowhere. hulumtim nuk dha Those asnjë rezultat dealing with the dhe investigation ata and të also cilët those po dealing with the hulumtonin associated forensic dhe scientific ata të cilët po investigation ndërmenin say analiza there is forenzike dhe nothing here to shkencore investigate. thanë se nuk ka asgjë për të hulumtuar më tej. After she left Por the tribunal, pasi që e and lak when tribunalin, Hashim Thaçi was dhe kur Prime Minister, Hashim Thaçi u she bë raised the kryeministër, same allegations again in her ajo book, for i whatever ngriti purpose I can't akuzat e say. njëjta në librin e saj, për çfarë qëllimi without nuk di ta them. explanation, Por The focus was against tani pa kur pas Hashim sqarimi, fokusi ka qenë në And if kundër you put Hashim these two Thaçit. things together, Dhe nëse i bëni këto you dy can gjëra certainly bashkë, see ju mund ta once when in shihni office and once when out of office. njëherë kur ka qenë në zyre dhe njëherë wish jashtë zyrës një dëshirë të fortë Mrs. Del Ponte nga të zonjës Del Ponte për ti Kosovo par Albanian leaders liderët kosovar shqiptar prosecuted. të Now- akuzuar dhe të dënuar. It's the view of some, and I'm one Është of them, pikpamja e disave dhe unë jam një nga Serbia ata has se been Serbia much cleverer ka qenë with shumë the më e tribunal than any of the mençme me other tribunalin component parts of the dhe me former komponente Yugoslavia. tjera të ish Jugosllavisë in the way it's dealt with evidence. në mënyrë se si ka and in its vepruar publicity me generally. evidencë dhe me publicitet në përgjithësi. It has shown from the beginning Ka treguar a nga desire fillimi to një vullnet equalize për t'i barazuar culpability, where equalization ku of culpability barazimi i may be fajit wholly inappropriate. ishte plotësisht jo i If we're right in saktë. that, if I'm right in that, Nëse jam And others nëse kam të likely drejtë think the same dhe thing. të tjerë si unë mendojnë these njëjtë, determined efforts këto to indict angazhimet Ramush Haradinaj për të with akuzuar insufficient Ramush evidence, Haradinën me and then to turn the focus on the new dëshmi prime të minister, pamjaftueshme dhe të kthehet May fokusi how successful nga i Serbia was, kryeministit të ri even e tregojnë se sa e suksesshme ka qenë campaign Serbia edhe atëherë në kampanjë equalize për t'i where barazuar equalization was not ato appropriate. çfarë nuk mund të barazohet. Shumë interesant kjo, edhe si ndoshta kjo është një perspektivë politike e një juristi. Desha t'ju pyes konkretisht, nuk e di ju a e dini se një raport i Dick Martit thuhet se është ndërtuar së bashku me ambasadorin e Serbisë në Zvicër. Ai në një intervistë doli publikisht dhe i tha se ne, zoti Dick Marti, ja kemi prodhuar të gjithë dokumentat për rastin. Kjo ka ndodhur para 3 javësh. Por, në vitin 1993, ka pas një dokument të ngjajshëm, me narracion të ngjajshëm, për një pjesë të krahinës, si që quanin atje, ku ka jetuar në Serbët në Kroaci. Dhe gjithashtu flitej për trafikim të organe. Dhe kjo gjuhë e vitit 1993 është bartur tash edhe me rastin e zotit Haradinaj, edhe me rastin e zotit Hashim Thaçi dhe të tjerëve. Dhe po e shiku të atë dokument që mund të gjeni, është narracion, ose është rrëfim i ngjajshëm. Është rrëfim me shpifje që nuk ka asnjë fakt brenda. E dini ju për këtë? Oh yes, I'm certainly aware of it, and I E di për të always advised those dhe who i kam sought my këshilluar advice të gjithë that ata you që should ma kanë have in kërkuar mind këshillën that se allegations duhet ta of keni organ harvesting parasysh se are one of the standard weapons of akuzat war. për marrje me indeed dhunë të that organeve the Serbs janë have made një allegations mjet standard i in order. luftës dhe First the Croats, and then the sërbët i kanë Bosnians, bërë and then këto akte finally the akuzë së pari Kosovars. ndaj kroatëve, So that pastaj any bosnjakëve dhe në fund person, ndaj shqiptarëve, kosovarëve. in receipt of Dhe secili person
Kosovë, rumor or i cili ka allegations ndje or këto suspicions of thashëtheme organ apo dyshime harvesting, për while of marrjen e course, organeve, those allegations have to be dhe taken përderisa seriously këto and investigated, should always have at the back of duhet his të mind, mirë or seriozisht, maybe at the duhet ta middle of his kenë mind, në mes të kokës së tyre this is the sort of thing se that is kjo so often është raised një çështje e as cila a shumë weapon shpesh of war. ngritet si mjet I'm not lufte. sure that level of caution was ever Nuk e given di by se ky Martin nivel i or any when he kujdesi prepared a his është marrë report, parasysh nga or Dick any of Marty kur e those ka who've përpiluar reviewed it këtë since, raport ose nga ata të cilat e kanë who have shërtuar been inclined pas to rule hartimit, against të Kosovo. cilit kanë But yes, vendosur it's që a të very important fact to have in votojnë mind, kundër in my Kosovës. view. Në pikpamje And, time është shumë e rëndësishme që ta we may not have time to go into bëjmë this, I'm not parasysh. sure. A nuk e di a do të kemi kohë që Marty's të report, hyjmë kësaj çështje, por raporti i Dick Martit, Well, both before Marty's report, when these allegations para were aired raportit on Dick Martit, television, kur and këto after it, dyshime all the janë ka dalë në surrounding, televizion, personnel, i gjithë journalists, personeli people like rrethues, Florence Hartman, zyrtarët, Del tjerë Ponte's gazetarët, apo persona si press Florence spokesman, Hartman, e cila ka the chief shërbyer si investigator of the zëdhënëse e zonjës 2003 Del original Ponte, investigation, all say, të gjithë e Alberta thonë, Kushner, they all say nothing in these allegations. asgjë në këto Only the Marty dyshime. report, which stands, if it stands at all. Ky dhe është vetëm raporti Dick Martit i cili e thot këtë nëse ka Marti report në vërtet. ose raporti i Martit po i dërgon mbi 200 njerëz në gjykatën speciale. Ky është fakt. Po raporti i Martit nuk ka asnjë fakt brenda. Ose ka rrefim, sikur të ishte një libër imagjinar për luftën. Pyetja ime është konkrete, edhe sikur një pjesë të ishte e vërtet për shtëpinë e verdhë. Si është e mundun që gjykata vendos që të flitet për shtëpinë e verdhë, kur nuk është jurisdikcioni i saj. Këto vetëm ma thuj si jurist, se ajo është realisht gjykata speciale është e Kosovës, shtëpia e verdhë është në Shqipëri. Si jurist, si mund të bëjnë gabime kaq të lehta edhe kaq domethënëse një gjykatë e cila pretendon se është profesional? Quite a lot of points here. So let me Shumë deal pika with them ka in order. këtu të cilat le të shkojmë me radhë. First of all, Së pari, the Yellow House Dhe shtëpia e as verdh the alleged place si një where vend these ku dyshohet gruesome se operations këto were operacionet carried të out rënda kanë ndodhur, was referred to in the 2003 i është referuar hulumtimit të vitit 2003. the investigation that, as I said earlier, Ky was the subject hulumtim i cili of siç a e thash më negative herët conclusion. ka pasur by përfundime investigators and also negative by nga the vetë forensic hulumtuesit scientists. dhe nga By the shkencëtarët e time of forenzikës. Marty's report, Por në kohën kur the raporti i Yellow House had Martit been acquitted del, of shtëpia e being the verdhë center of the nuk operations, është përmendur më që ka and was qenë si said qendër to e have been operacioneve a way station, dhe se ka a qenë një station en route stacion to the place where rrugës për në the vend operations ku were carried out. operacionet kanë ndodhur. The second question, or maybe the third that you raised, is E how çështja e come dytë apo e what happened tretë që e in ngritët është Albania, if it happened at all, si ka mund të ndodhur be në subject to Shqipëni dhe jurisdiction. gjithçka që ka And the ndodhur në answer Shqipëni mund is të jetë pjesë e the jurisdiksionit, law, se imposed on ligji you i cili by është imponuar the juve European Union, in nga fact, Bashkimi Evropian in the so-called negotiations about the law, gjatë periudhës së negociatave për ligjin, i lejon jurisdikcion për krimet të cilat kanë ndodhur në Kosovë. and entirely in theory, Për shembull, if dhe somebody was plotësisht në arrested teori, or nëse detained in dikush Kosovo, është and then arrestuar taken dhe across the border është to dërguar another country në anën tjetër and then të killed in kufinit order that you could split him open and take out dhe his është vrarë atje në organs, mënyrë që then të jurisdiction is operohet dhe given të nxirren by that organet, law. ky ligj ju jep jurisdikcion It's që të very, hulumtohet ky very rast. important, I Është shumë think, me rëndësi, to mendoj, understand të something that is kuptohet diçka që technical in a është sense, but teknike në not so thelb, complicated. por jo edhe aq e komplikuar. This special law Ky ligj special has to deal with its jurisdiction. ka të bëjë me jurisdiksionin e vet dhe it can try. qëllimin dhe As I just periudhën kohore të cilën explained, one of e the përfshin limiting factors is dhe that njëri nga faktorët limitues any crime është has to se at least start in Kosovo. njëra nga secili krim most duhet të ketë filluar në Kosovë. restriction Por restriksioni më i rëndësishëm crime është se charged has to çfarë be do krim what i let për us cilën call duhet të dënohet a
a marty crime. duhet të jetë një crime in the marti Marty krim. report. Duhet të jetë një krim I cili është raportuar në raportin e martit. Ligji përdor dy termine angleze, I pari është related to dhe I dyti është reported. Asnjë nga këto termine nuk janë të definuara më tej. Let's assume those terms will be capable of meaning something to the Parasysh se judges. këto dy termine do t'ju dënë për të ditur diçka gjykatëse. Dhe cili nga këto dy raporte është raportuar apo I lidhur me, siç e keni përmbledhur ju në mënyrë të saktë, se raporti është bajgi shumë pa dëshmi. Nëse e lexoni nga ana e raportin nga ana e autoritetit në prokurori, mund të thoni se ka pak pak dëshmi, atëherë kur marti thotë se ka dëshmi, por ka shumë pak dëshmi. Dhe duhet të pranoni se raporti është I vlefshëm për qëllime të jurisdiksionit, edhe kur I identifikon dëshmitarët në asnjë vend nuk thotë se ka qenë dëshmitari X ose Y, ose një dëshmitar të cili ka qenë një komandant I UÇK-s, nuk ka asnjë. Edhe nëse paramendoni se disa nga materialet mund të emërohen si dëshmi, çfarë gjeni në to? Gjeni se s'ka dëshmi e të marrjes së organeve kundër asnjë personi. Kjo pjesë e rrëfimit tuaj tash po më duket pak e dhimbshme. E dhimbshme për ne këtu në Kosovë, për një arsye. Si mund ndërtohet një gjykatë speciale me rrëfim pa evidencë për krimin. Megjithatë është një rrëfim që e lëndon secilin kosovar që ka luftu për liri, që ka pas një durim patësor për liri, dhe tash gjykohemi në emën të një rrëfimi të dikmartit. Kjo është pak dhimbje. Realisht është dhimbje që në një farë mënyre, nëse mund të them se shqiptarët Kosovës, zotinajs, mendojnë se kjo gjykat pa mundohet ta rishkruje historinë. Kanë apo s'kanë drejt shqiptarët realisht? Përgjigja e shkurtër në pjesës të fundit të fjalisë të pyetjes suaj është se ndoshta gjykata po I shërben qëllimit të rishkrimit të historisë. Përgjigja e gjatë përfshin edhe këtë, që është më e vlefshme, më materiale për shikuesit tuaj. Nëpërmes punës si me kam mësuar mjaft nga për 4 komponentët të ish Jugosllavisë. Por unë nuk I qëndroj besnik asnjënës nga këto, nuk dëshiroj të jem kosovar, nuk dëshiroj të jem bosnjak. Unë jam një jurist I jashtëm, I cili fatkeqësisht nuk e flet gjuhën dhe ka këto limitime dhe që sheh ato që I vendosen përpara. Takimi im I parë me dyshimet për marrjen e organeve nuk ishte nga asnjë nga kosovarët, por për nga një kërkesa ka qenë ka ardhur nga një gazetë revistë literare e Anglisë për të shkruar një raport për raportin e mafit. Dhe për një dëshmitar se cilë Serbia e thonte se një 4-4 I cili është plotësisht I shpifur dhe kam hyrë në këtë proces nga pozita e neutralitetit dhe pastaj kam filluar të punoj me njerëz këtu në Kosovë. Kjo pika ime fillestare ka qenë si një person neutral dhe ka menduar çfarë nuk shkon me këtë. Dhe duke pyetur se çfarë nuk shkon me këtë, nuk ka ndruar nga fillimi për gjithë materialin I cili ka dalur në sipërfaqe që nga ajo kohë. Në periudhën sa kam lexuar gjithë këtë material si një jurist I jashtëm dhe I cili nuk I
bashkangjitet asnjë ane, më ka rënë në mend se raporti është shumë dëmtues për vendin tuaj dhe për shtetasit e juaj, si dhe për liderët e vendit tuaj, sepse i damkos me një dyshim i cili ju jetë në tru atyre të cilët e ndigjojnë dhe është shumë vështirë të largohet, të shmanget dhe mendoj si një vështruese jashtëm se koha mund të ketë ardhur për prokurorin e këtij saj gjykate, zotin Smith, një Amerikan, të njohë dëmin të cilën e ka bërë popullit tuaj, duke e lënë sugjerimin e marrjes së organeve, të krimit të marrjes së organeve të cilat mund të kenë ndodhur, dhe të dalë qartasi dhe të thotë se ne nuk kemi dëshmi të tilla dhe se askush nuk do të akuzohet për këtë krim. Ndoshta e kam gabim, ndoshta ka dëshmi, ndoshta dhe do të ketë gjykata të cilat do të marrin dëshmi për liderët të cilat janë deri në nyje në gjak, por deri tani nuk ka dëshmi. Zotriu Clint Williamson, i cili ka bërë hulumtimet, dhe ai ka thënë se nuk ka dëshmi. Kemi dëgjuar rishtasi për individ të cilat janë ftuar në Hag si të dyshuar dhe të cilat janë intervistuar, dhe unë për ju them atë vetëm atë çfarë lexoj, asnjë nga ata nuk e ka të ngritur krimin apo dyshimin për marrjen e ndodhshme të organeve ndaj tyre. Dhe duke e ditur se zyra e tyre ka për detyrë që të ngritë ata akuzat, dhe nëse e dini se ky narrativ dyshues është i shbrazën, duhet të bëni diçka për të. There is another issue. Gjithashtu e rëndë e dhimbshme që gjykata speciale ka shpeshherë krahasohen me Nürnbergun. Ç'lidhje ka Nürnbergu me gjykatën speciale? Megjithatë ky popull ka luftuar për liri dhe mbi lirin ka mund ndodhin edhe gabim, ka mund ndodhë edhe një krim, por jo të ndërtohet gjykatë special. Dhe zotin Ajs, ju jeni një prej juristëve të njohur, të famshëm, keni po themi një prapavi të edukimit tillë që edhe profesional, edhe tjera, intelektual, që din se çfarë është Nürnbergu dhe çfarë është gjykata speciale. Si mund të krahasohen këto dy gjykata? Dhe pse, çfarë krahasimi në narracion mund të kenë këto dy gjykata që janë të pakrahasueshme realisht? There is a single, for me, Për mu, point about the ka Nuremberg një pikë court të and vetme discord that I've për këtë gjykatë dhe për gjykatën e Nürnbergut, të cilat janë referuar. However right or wrong Sidoqoftë the results of the Nuremberg e trials mirë may apo be, të mirë apo të gabueshme they mund të have been ketë qenë criticized rezultatet e as gjykatës being së what's called Nürnbergut. justice. Ato janë Just one side. kritikuar se janë drejtësi e fituesit, se keni denuar vetëm një The anë Allies të were never në konflikt. investigated or Dhe tried se aleatët for, nuk janë hulumtuar kur për atomic bombs at krimet apo për Hiroshima bombat and atomike të cilat i kenë hedhur në Nagasaki, or Hiroshimën bombing of Dresden or whatever Nagasaki apo bombardimet e pandërprera të Dresdenit. From that moment on, Dhe nga ai moment, as academics who had considered akademikët të whether you cilat could have kanë other konsideruar se a international do të mund trials të ketë deal with gjykata issues of tjera ndërkombëtare për të crime in conflict, dënuar rejected the idea of krimet having a në one-sided konflikt, court. kanë refuzuar So that idenë për të pasur një gjykatë vetëm për njërin that have anë. come into being, Dhe të gjitha gjykatët të cilat kanë vazhduar më pas, gjykata e krimet në Jugosllavi për Ruanda, dhe pse ajo ka qenë pak më problematike, any criminality that might Kan- be revealed in your janë investigations, munduar and you që të prosecute on both hulumtojnë sides. rreth secilit lloj të Here kriminalite, you've got- akteve kriminale të because cilat it's based on the Marty report, Por which këtu is nuk, only kjo nuk focused on vlen, Kosovo, sepse është e
të bazuar në raportin e dikpartit I cili është fokusuar vetëm në shqiptarët e Kosovës, është I fokusuar vetëm në një grup etnike, në një popull. Dhe për mua kjo është tepër e jashtëzakonshme. Çfarë mendoni se mund të ndodhë nëse do ta bëni këtë në secilin shtet perëndimor ose për pjesë tjera të ish Jugosllavisë? Dhe nuk mund të arsyetohet. Duhet ta them këtë në kritikat të cilat ja bëj gjykatës dhe historisë së saj janë kritikat të cilat do t'ja bëja edhe gjykatës në gjykatë brenda dhe nuk e shfaqin mos respektin tim për gjykatën apo për personelin kur merrni pjesë në gjykatë, nëse e njihni kurs gjykatës siç se unë e njoh, duhet ta respektoni si një gjykatë funksionale. Mos të mendohet se nuk jam respektiv për gjykatën se nuk e njoh. Ajo çfarë po ju them mund të gritet nga vetë avokatët e juaj të cilët po bëjnë një punë shumë të mirë në gjykatë dhe këto do ta prezantojnë për argumentet të cilat do ta ngrisin rreth jurisdiksionit. Për njerëzit në Kosovë t'i sqaroj disa gjëra. Tribunali I Hagës, prokurorët e Unmikut dhe Uleksit, se bashku me prokurorët vendor, janë marrë me krimet e luftës në Kosovë. A të shtuan gjithë ata në këtë punë, apo pse duhej një sistem tjetër, çfarë është gjykata speciale, I ndan nga gjithë shka, ti trajtoj krimet e luftës në Kosovë. Dhe pyetja është pse duhet bërë jashtë Kosovës, tek e fundit. Dhe kjo është ndoshta pika që njerëzit donë në Kosovë ta dinë. Çfarë mendoni ju, zoti Najs për këtë? Well, the assertion is made that ULEX failed in its mandate for various reasons. Është marrë një vendim se EULEX-i ka dështuar në shumë fusha. Nuk jam mjaft I njoftuar me detajet e veprimtarisë së EULEX-it për të dhënë mendim, por fakti se kjo ishte një gjykatë në veprim e sipër dhe nëse ka pasur mungesë dobësi, atëherë këto dobësi mund të rregulloheshin dhe këto raste do të rregulloheshin, do të dënoheshin këtu. Mund të ngrisim argumente të ndryshme rreth asaj se pse kjo gjykatë ka qenë e nevojshme dhe nuk janë argumente të cilat I kam marrë në konsiderat në detaje tepër, por njëra është se të merrni një gjykatë nga brenda dhe të vendosni jashtë Kosovës ose nuk do të mund të ngritni fajsi për pjesëmarrësit ndërkombëtar siç do të mund të bëhej me ka shumë njerëz të cilët mund ta bëjnë këtë dhe po kthejna pjesës origjinale të EULEX-it do ka pasur mundësi që të mirët me këtë. Dhe nëse ka pas nevojë për përmirësime, pse nuk janë bërë këto përmirësime për të mbarur në veprimtari këto çështje? An extra issue. Tribunali e ka kryer një proces të gjykimit. Nëse Unmiku ka dështuar, nëse EULEX-i ka dështuar, nëse gjykatat lokale nuk kanë arritur, pse mendoni që kjo gjykatë speciale mund të arrijë diçka ndryshe, edhe spektakulare ndryshe nga kjo hierarki e gjykimeve të deri tashme? Nuk e di se do të mund të arrijë, nuk kam mendim në njërin anë apo në tjetrën, sepse nuk kemi parë punën e tyre. Pos veprimeve të limituara, por përgjigjja ime është të presim e të shohim. Dhe nëse po thu wait and see, cila është përshtypja e juaj e parë? Ju ishit në gjykatën, në zyrat e gjykatës speciale, e patit një rast. Sa ndëgjuam, ju I keni preferuar, ose I keni thënë klientit tuaj, Samil Ushtakut, asnjë fjalë mos e fol. Nuk duhet asnjë përgjigje. Pse?
I certainly didn't tell him not to. Unë nuk I thash atij, I kam dhënë këshill dhe ka marrë në konsiderat këshillën time dhe ka vepruar sipas saj. Authority to reveal what would otherwise be confidential to him. Mund sepse edhe nuk dua që të fish autorizimin për të thënë. Dhe zoti Lushtaku, si të tjerë të cilët janë ftuar për të bërë dy gjëra. Të sjellë dokumente, dhe ai nuk kishte asnjë dokument. Kështu që nuk kemi bërë koncesione në këtë çast. Dhe të përgjigjet pyetjeve. The summons said no more than that. Dhe ftesa s'ka thënë asgjë më shumë se kjo. Very reasonable inquiry to make of Dhe the një prosecuting kërkesë shumë e policeman or thjeshtë investigator për të bërë and the lawyer who was sitting with him from the office of the avokatit i cili prosecutor ka was, qenë për I pranishëm aty nga zyra e what prokurorit is your allegation against Mr. Lushtaku? dhe Because I unless we know what the pyetur çfarë allegation janë is, akuzat e juaja nga really zoti move Lushtaku. Nëse nuk I dim se çfarë janë akuzat, nuk mund të lëvizim përpara. they fumbled. Dhe ata They had no allegation to nuk make. kishin And asnjë indeed, akt they said akuz për të bërë. to Mr. Lushtaku, Than, we have no specific I allegation thanë to make zoti against Lushtaku you. se nuk kemi asnjë akt akuz specifike për ta bërë ndaj jush. That's really not very satisfactory. You don't arrest a man. Let's move away from the fact that you don't Dhe arrest a nëse man duhet të here in arrestoni një Pristina person whom you suspect of nga stealing a Prishtina, motor car. të cilë për shembull në Just say, Prishtinë "Come in here, you, I'm dyshoni going se to ask you some questions." You say you're dyshoni se suspected e ka vjedhur një vetur, atëherë thoni stealing a jeni motor dyshuar car. për ta vjedhur That's një what you're likely to vetur. say, certainly what happens in England, and I want to ask you some Dhe questions. dua Then t'i the bëj man disa knows, okay, I'm pyetje dealing për with this këtë. allegation, I can answer questions. Dhe So he personi said mund të to the përgjigjet prosecutor, rreth "Well, that kësaj. won't do at all." Për You këta can't expect a prokuror man nuk to e kanë answer du. questions when you have no allegations. Nuk mund të prisni nga një person që të përgjigjet akuzave kur nuk keni akuzë për të. Pile of prepared questions, and they read out a little Dhe kishin një listë me pyetje të of what they were clearly intending to përgatitur say to him at dhe the end of the kishin një interview, përmbledhje dhe which was lexuan një something përmbledhje along të the cilat lines of, dëshiruan t'ja "We lexonin në suspect you fund of having dhe thanë committed se offences about dyshojmë se keni kryer detention camps." keni kryer krime në kampe të It's not enough, but that's what mbajtjes. you're saying. I said, so the next thing is, Dhe çështja tjetër given është that your se jurisdiction is pasi që rooted, has to be jurisdiksioni rooted I juaj in the Marty report, është Can në you I point rënjosur me në to a bit of the raportin e Marty Martit. report A mund të ma tregoni pjesën në raportin e Dick Martit? supports this as a, Që as a, as a mbështet Marty crime. këtë si një marti krim. There was a bit of a silence. So I said, Atë well, I think kishte the një best thing to periudhë do, to be fair to qetësie you, is that we all dhe- take an hour off and we'll go to separate rooms, and I will reread Të the Marty shkojmë në report line dhomat, by se cilë dhe të line, to see if lexojmë I vi can për find vi, the resht për resht, jurisdiction dhe të you're shohim unable ku to është find. jurisdiksioni. Kështu që I came shkuam back, I në said, "I'm awfully dhoma sorry, dhe sa but dhe ju thash se I më vjen can't shumë find keq, your por nuk mund ta jurisdiction. gjej Can you?" jurisdiksionin e ju. A mund ta gjeni ju? So I Dhe said, ata I then përsëri gave nuk thanë advice to asgjë. Mr. Lushtaku. Dhe I këshillova zotin Lushtaku, In the event, he answered no questions. si dhe ai nuk është përgjigjur asnjë pyetje. Interesant kjo, por unë po e kujtoj kohën kur ju na keni thirrur për të dëshmuar atje. Ne të gjithë me herët e kemi ditur se cila është landa jonë, I kemi pas para vetës shumicën e gjërave. Si është e mundur që një gjykat që ka pas 20 vitesh me evidencat e presupozuara, të njëjta nuk pas ka evidencat të reja. Këtë nuk e kuptoj. Pra arsye se rastet janë të njëjta, kurse ne në gjykatën, në tribunal, në atëherë e kemi pas letër, çfarë do të flitet, çfarë do të jenë afërsisht gjërat, vetëm pyetësorin afërsisht nuk e kemi pasur. Si është e mundur që kjo gjykat nuk I ka gjërat e tilla? I don't know. Nuk e di. I mean, you, of course, were in a different position because Ju you were a ishit witness, në and you were pozitë tjetër, summoned ju to help the ishit në witness, pozitën and e there was never dëshmitarit any dhe question of uftuat your si being dëshmitar. a witness. Here, people are being Këtu summoned as njerëzit suspects, po so ftohen it's si a të slightly dyshuar dhe different ka një position. diferencë, një And dallim it's këtu. true that, Dhe është e vërtet when pressed se kur the jeni të policeman shtypur, in the interview with Mr. kur kemi Lushtaku, bërë presion eventually said, policit well, në dhomë, these are the subject headings dhe I that cili I would like to ask him about. na tha se këto janë çështje për cilat dëshiroj ta pyes zotin Lushtaku. Mr. Lushtaku Ai tha se kjo ndoshta do ta nxis zotin Lushtaku që të përgjigjet pyetjeve. Headings weren't in any sense allegations, they Po dhe weren't po këto specific. çështje nuk They didn't say ishin anything kur about të him, so they dyshime, didn't nuk add thanë anything. asgjë specifike rreth And zotit I'm Lushtaku afraid that dhe
there must be the possibility Mendoj that se these ka summonses një to mundësi që witnesses as suspects këto to answer ftesa questions se is për të ftuar si të dyshuar për të dhënë dëshmi or maybe serving the prosecutor's purpose of dhe mund të gathering shërbejnë evidence. për qëllim But prokurorit as për you të mbledhur correctly dëshmi remind us, dhe ju na gathering evidence as a witness is a totally në bët me different dije se për të mbledhur dëshmi putting an si allegation dëshmitar to është plotësisht e suspect. ndryshme nga ajo You se shouldn't use se the si second to achieve the first. si se bëhet nga të dyshuar dhe nuk duhet të përdorësh të parën, të dyta për ta bërë të parën. Edhe lidhja me një e krimit organizuar me një klinik që quhej Medikus. Sikur ishte në një farë mënyrë paragjykuese se nëse ka ndodhur një krim në shtëpi të verdh, ajo ka një referencë Medikus që është formuar pas luftës. Si është e mundur që dikush të shkruaj gjëra të tilla që as në romanet të cilat janë këtë imagjinare nuk mund bëhen krahasime, nuk preken ato mes veti. Si mund të jetë dikush kaq diletant në një rrëfim që dhe ta pranoj një gjykat një rrëfim tillë. Kjo më duket pak, prandaj më duket politike, prandaj më duket thjeshtësisht e paragjykuar për dënuar dikë. The attempted connection of the Lidhja allegations of që është munduar të bëhet rreth marrjes së organeve me Medikusin, me hulumtimin rreth from the Medikus, page kthen nga as faqja an improper connection. si një lidhje jo e mirë, Wholly jo e unjustified mundshme, e pa and arsyeshme unsupported by plotësisht anything dhe e mbështetur nga except the bold asnjë fakt assertion përposh Marty nga they have paramendimi reason to believe që thot Marti se ka arsye për të menduar kur thot se top personalitete, mendoj top personalitetet politike dhe cili dëshën të lidh një shprastirë cila nuk mund të lidhet në realitet. Raporti i Martit është i vështirë për të lexuar, sepse është një mbështjellim gjërash, të duhet ta lexoni disa herë, duhet ta lexoni rresht për rresht, të analizoni se çfarë thot, nuk e përdor fjalën dëshmi, shumë shpesh e përdor fjalën indikacion. Ai flet në anglisht shumë mirë, pse e përdor fjalën indikacion në vend të fjalës dëshmi. Por ka gjëra të cilat ju kërcejnë nga faqja dhe duke aty e shihni edhe lidhjen e folse në mes të Medikusit dhe vetë Marti në raportin e tij thot se kjo nuk është një raport investigativ, hulumtues. Dhe unë nuk e di sepse si mund një gjykat të mbështetet në një raport i cili nuk është një raport hulumtues. Këto e kanë bërë palët e treta, edhe unë mbi palët e treta e kam ndërtuar rrëfimin. Kështu është ai deklaron në raportin e tij, që palët e treta e kanë informuar. Por desha që pyes edhe një gjë. Në vendimet e tribunalit thuhet se UÇK-ja ka qenë një formacion i pa organizuar. Dhe këtë konstatim e ka edhe Dik Marti. Por është diçka jo logjike konstatimi tjetër afër, si thot formacionet ushtarake të UÇK-s kanë qenë pa organizuar, por krimi ka qenë i organizuar. Ma thuj, si shkojnë këto dyja bashkë? Ky formacion ka bërë krim të organizuar. Dy gjëra që logjikisht nuk do të duhet të rrinin në një tekst. All I can do is shake my head. I have no idea. Unë po e lëvizi kokën, nuk kam ide. Duhet ta pyet zotin Marti. It is interesting that Është interesante se Marty has never, I think, Marti been put in a position of having to answer questions. kur nuk është vënë në pozitë që të përgjigjet pyetjeve dhe raportit të I tij. once drafted Unë I kam don't know how many pages of questions that could be put shkruar një listë me pyetje që mund t'ju shtrohen zotit Marti establish dhe cilat do ta themelonin vi për vi would establish what he's saying But because that- his report që raises atë so çfarë many thot, questions. sepse of ky which the raport last one ngrit you've shumë çështja raised dhe njëra nga ato ngritet edhe ajo It is çështja të cilën ju e përmendët. recalling
that his Dhe report upon which the duhet të kujtohemi se present specialist chamber is raporti në të cilin nga të cilin mbështetet gjykata speciale concerned not by the Council of Europe, which është brega jo nga Këshilli i Evropës, e cili but by members of the European Parliament. por nga antarët e Parlamentit Evropian të cilët janë të brengosur rreth këtij raporti, They saw no evidence, or they sepse saw very nuk little kanë evidence, if parë any. dëshmi ose And shumë they had pak Marty in, and they dhe asked e him kanë questions ftuar about it. dikmarti dhe i kanë bërë The pyetje. questioning did not go well. Marrja në pyetje nuk ka shkuar mirë. It's a Nuk ka little qenë e kënaqshme. reported encounter. You can find Mund të gjeni vetëm reports of it pak in the Irish fakte të Times. cilët raportuara, mund ta gjeni një raport në Irish Times Otherwise, he's never been answered and never been questioned. dhe And I kur wonder nuk është if, ftuar për të the përgjigjur the prosecutor of the specialist dhe chamber has any pyetem intention se of calling Mr. ka Marty as a witness. prokurori special in any of i the gjykatës cases speciale a that ka he ndërmend që ta may in ftoj due zotin course bring Marty before the court, but by që indictment, të sqarojë apo të dëshmojë. if he were to do so, Nëse do ta ftonte, I think it's inevitable that any lawyer, mendoj se është pa evitueshme se just as secili indeed a journalist jurist or an apo secili educated member of the public, gazetar apo një I think is antar called in English a pjesëtar i field publikut do ta kishte in një asking ditë questions shumë të about a mirë report that duke is not bërë what it pyetje appears to be. rreth raportit i cili nuk duket të jetë ai që për cilin po flitet. Nuk e konsideroj si të rëndësishme për të sqaruar, zoti Najs, por edhe për këtë gjykat që është formuar. Raporti thot në një pjesë se shumica ushtarëve të UÇK-s kanë qenë të gatshëm të vdisnin për ta çliruar Kosovën. Nuk do të thotë se ishte kështu dhe se shumica ishin të tillë. Thot, me këtë sentencë, ai në një farë mënyre thot se gjithë ushtarët e UÇK-s ishin të gatshëm të vdisnin për liri, por nuk do të thot se një pjesë e tyre nuk kishin. Si mund të ndërtohet një narracion juridik me këtë fjali? Si mund të ndërtohet një gjykat me këtë fjali? You can't. Jo ka ndërtoni. And I think Nuk mund dhe we've talked a besoj lot about the Marty report. se kemi biseduar shumë për raportin e It could Dikmartit always be dhe do të jetë he's simply not very gjithmonë good at çështja writing se a ai report. nuk është i zoti në shkrimin e raporteve. So with that in mind, you say Dhe me këtë fakt në mendje, that he produced dokumentet të cilin e ka krijuar, what it should have been, what would it have been like? And the answer is it po would të have ishte shkruar mirë çfarë do të thoshte. Dhe either përgjigjja ime është se we have evidence from Mr. X, kemi Y, dëshmi nga of this, that, and the other thing, or personi even we X have apo evidence from a Y, witness whose apo kemi identity cannot be disclosed for reasons of dëshmi security, nga that this, and this individi për We have cilin evidence mundu from ja Mr. themi emrin për ABC shkak të arsyes that this sigurie. happened. We have Kemi evidence from Ms. dëshmi nga ABC-ja that apo this nga zonja Z apo siç kjo ka ndodhur. That is what the report should contain. Një raport duhet të And përmbante if that këto was what çështje. it did contain, Dhe nëse i ka përmbajt then it këto, would be much easier atëherë do for të ishte lawyers shumë confronting lehtë për juristët summonses apo at the avokatët të moment, cilët do which is t'i all they are confronting qëndronin përballë individuals confronting summonses, and then later këtyre for people at akuzave trial confronting indictments. dhe personave të It would cilat be easier for them dhe to cilëve deal with është the ngritur question ata of akuse, jurisdiction. do të ishte më lehtë Apart për from the ta. fact that there's almost none of that, Përveç faktit those se crisp nuk kishte sentences that you would asnjë expect. fjali të cilën ju e it's pritni të interspersed in jetë, any event with narrative and dhe polemic kjo and nuk hostile ka material polemika, hostile materiale to negative, your country, your clan negative culture, për which is për rubbished kulturën as essentially klanore e criminal cila in its origin, theksohet të all that jetë sort of si thing. kriminale në So it's origjinë very difficult to pick it out. dhe është shumë vështirë të kuptohet nga ky raport. The original question. Për pyetjes suaj është të përgjigjen Pyetjes fundit kam dy do të jenë shumë personale, që ndoshta do të kesh vështirë përgjigjen, po njëra prej këtyre është misioni e ULEX-it ka harxuar diku rreth 600 milion, 500 milion euro. Dhe është misioni më i shtrenjtë i Bashkimit Evropian në një vend evropian. Për faktin se konsiderohet se ka dështuar edhe në koncept, edhe në pjesën e vetë juridike, ose edhe të gjykatave, Bashkimi Evropian ka gjetë një arsye shtesë që përmes Dikmartit ose këtij raporti
ta kthej autoritetin duke ndërtuar gjykatën speciale. E di që s'ka evidencë, është një interpretim. A mendoni se mund t'jetë i saktë ky interpretim që në një farë mënyrë të shpëtohet fytyra e një fuqie me pa fuqinë e këtij vendi? I don't know, of course, as I said right Nuk e at the di, siç e thash në fillim, what are the political objectives çfarë janë objektivat politike të cilat qëndrojnë në krijimin e kësaj gjykate. And therefore I can Dhe neither agree për nor këtë arsye disagree nuk mund të pajtohem with apo your mos proposition pajtohem that this me court is trying to mendimin të save cilin a reputation that e failed, juaj. if I understand your question Nëse correctly. kam kuptuar pyetjen e juaj mirë, But I think it's për të also shpëtuar fytyrën nëpërmes EULEX-it. for Po everyone mendoj to se është me rëndësi understand që how secili që ta kuptoj decision makers, se diplomats, si vendimtarë, si politicians, diplomatët, politikanët, civil servants shërbyesit civil change very rapidly. ndrojnë Discover pozita this whenever shumë you shpesh. to diplomats, English diplomats, for example, who are concerned with the former Yugoslavia or concerned Bisedoni me with this diplomat court. angles, You për suddenly shembull, find me that they've only diplomatët që been at kanë that të desk in the Foreign Office for bëjnë 2 me years and they know nothing. Kosovën, So me when you Jugosllavinë, me come to gjykatat, ata i say, thonë, oh, kanë qenë, jam këtu vetëm this 2 vjet, se nuk di asgjë për recent këtë çështje. Relatively recent creation Për of this këtë court. krijesë të an attempt relativisht to të re, save për an këtë earlier gjykatë, reputation. There may be very little për të connection krijuar, për between të the people making the shpëtuar decision fytyrën, now për and të the larë people who fytyrën made the një earlier decisions. njerëzve të cilët kanë marrë vendime më I think herët, this point is often underappreciated. nuk besoj se kjo është marrë në konsiderat mjaft. Nëse ka pasur një objektiv origjinale, ajo nuk është kuptuar nga gjenerata e ardhshme e re e diplomatëve për shërbëtorëve civil, e kanë ata thjesht kanë marrë një vendim të mëhershëm dhe kanë vazhduar për ta vendosur për ta implementuar. Para disa ditësh ka pasur një bisedë me një diplomat relativisht të lartë, i cili ka të bëjë me këtë gjykatë dhe i cili më tregon të mbështetjen e tij për gjykatën dhe se ka qenë brengosur me punësimin e juristëve dhe por nuk dinte asgjë për raportin ndikmarrje. Dhe ka qenë një ardhacak i ri. Kjo është mënyra se si funksionojnë shtetet. Nuk mund t'ju përgjigjem se a ka ky gjykat objektiv për me ruajtur fytyrën e EULEX-it, por do të ketë interes dhe duhet të brengosën për shpenzimet të cilat kjo gjykat i ka. Dhe shpresoj se kushdo qoftë që është ngarkuar me përgjegjësinë e shpenzimit tatimeve e po ashtu edhe të mia për këto 5 javë që do të qëndrojmë në Bashkimin Evropian deri te Brexiti. Ata duhet të njohin faktin se ky gjykat nuk duhet të ishte themeluar asnjëherë dhe se akuzat për marrje me forcë të organeve kundër liderëve tuaj duhet të hidhen poshtë të përgjithësi. Kjo situatë ka nisur në 2011. Unë nuk e di pse njerëzit e Kosovës, udhëheqësit, nuk ju kanë thirrur për spaku për t'ju konsultuar atëherë për se çfarë do të ishte mendimi i Geoffrey për një tribunal special. Sikur të ishit në vend të një udhëheqësi kosovar, do ta kishit pranuar presionin e Hillary Clinton dhe administratës Obama për të formuar tribunalin special. Po ju flas me këtë dije që keni, me këtë atitud që keni, lëkura Geoffrey dhe dia Geoffrey në citizenship të Kosovarit, ose të një udhëheqësi kosovari, di që është hipotetike pyetja, e pandershme pak, dorë në zemër, pandershme pyetja, por megjithatë e kam shumë siklet gjykatën speciale, se e konsideroj të pandershme ndaj popullit Kosovës. Ju, a do ta pranoni këtë?
Unfair, yes. Tempting, yes. But I'm not going to fall to the temptation. Po nuk do Because t'ju if I were to fall to the se temptation of nëse saying do I të would or would not have të yielded to thënë the përgjigje pressure, se a do then t'i maybe I dorëzohesh would be seen as presionit, criticizing the decisions of ndoshta those who do did. të shihem Yours is a si very small and a very kritizues new i country. atyre të cilat e And kanë pranuar. I suspect Vendi ju that është një vend i pressures that can vogël be dhe i ri. applied politically Presioni politik i cili mund sometimes të overwhelming. vendoset për të është And tepër i it would madh. be quite wrong for an Dhe outsider, do të ishte particularly a mere lawyer, to say that what gabueshme your për një politicians did or did outsider, not për do një jurist was right or wrong. që të thotë se I'm a afraid I ka can't qenë help you with në rregull apo jo që të dorëzohemi. Këtë përgjigje, por I expected. atëherë do ju bëj një pyetje ndryshe. A mund të mbrohet, zoti Najs, dhe është pyetja e fundit, rrëfimi i luftës së Kosovës kundër rrëfimit të dikmarrjet? Për arsye se megjithatë konsideroj që nëse rrëfimi i dikmarrjet fiton në çfarë do aspekti, qoftë edhe me presion politik, rrëfimi për luftën e Kosovës dhe çlirimin e saj merr dimension tjetër. Dhe është e rëndë që pas çlirimit ta kemi një rrëfim tjetër për luftën dhe një krenari që e kemi pas për çlirimin ta humbim në gjyq. A mund mbrohet lufta e Kosovës kundër rrëfimit të dikmarrjet? Është pyetja konkret. And a very interesting one. Edhe një pyetje shumë interesante. Let me step aside Më and come lejoni in particular. të shmangem pa nga pyetja dhe të kthehem prapë tek The pyetja. role, if any, Roli në sekondë një procesi gjyqësor writing history në shkrimin e historisë is uncertain and controversial. është kontrovers dhe jo gjithmonë i sigurt. The judges will always say, Gjykatësit do të we are not thonë writing gjithmonë history. se ne nuk kemi duke rishkruar historinë, ne vetëm po japim gjendjen. What they decide Ajo se çfarë ata does vendosin affect the ka ndikim në of history percepcionin e of those historisë who become aware of it. të atyre të cilët më vonë e In the lexojnë. same way as all the evidence in a Se trial, si even an që unfinished trial, Gjithë dëshmia në një becomes very important gjykat, edhe në një in the writing gjyqi që nuk ka of the përfunduar, history of the parties bëhet involved. raport There's a për book një on the subject written by Dr. është Nevenka Trump, who was the një principal libër researcher at e the Nevenka Yugoslav Trump, Tribunal, i cila ka which shkruar deals with this very fact. libër që ka qenë There are hulumtuese others. kryesore, ka dhe libra tjera të cilat e përmendin këtë. She's there. Edhe Nevenka ashtu. And you reach this position that Ju arrini këtë if you have a conflict pozitë në cilën And it kur keni ends, konflikt dhe and there is përfundon no trial, dhe nuk ka gjykime, the writing of the history of that atë conflict, shkrimi i historisë së këtij journalists, konflikti historians, nga gazetarët, nga historianët sometimes, dhe nga propaganda and all ndonjëherë too often, dhe it shumë is the shpesh victor janë writes fituesit the ata të history, cilat e gets shkruajnë away with historinë that history being dhe accepted. kjo histori pastaj And you can look pranohet. around the world and you can see Nëse shikoni në përbot dhe shihni mënyrën dështimi për të denuar njerëzit, për shembull lufta e Vietnamit ku Amerika nuk është vënë në gjyq asnjëherë, Vietkongu nuk është vënë në gjyq asnjëherë, as në mënyrë jo formale, e shihni se historia në të dy rasteve kriminale po humb pa përforcimin e një vendimi gjyqësor. Images of the 20-odd Dhe mund të shihni këtë edhe me leaders of the, well, Nazi leaders and others imazhet on e trial at njerëzit Nuremberg, e disa which imprints forever udhëheqësve on the memory of people nacistë të cilët janë denuar në Nürnberg as well as dhe other të cilat evidence njerëzit i about njohin shumë historinë nga këto gjykime. judicial processes A keni or you proces don't, is gjyqësor very apo jo, important është shumë e for the rëndësi business of how për the citizen faktin regards se si një or his history, even shtetas when judges say e we're not here sheh to write historinë, history. edhe pse gjykatët thonë se ne nuk jemi këtu për ta rishkruar historinë. Kosovo, history Historia e Kosovës was pretty, I thought, satisfactorily është një left by histori the, e cila në mënyrë të kënaqshme ju është lënë the decisions in the Milutinovic case, for example, as well as the gjykatëse. evidence in the Milosevic case. Dëshmia në rastin e Miloševićit dhe vendimi i gjykatës në rastin e Milutinowicit ka dhënë shumë dëshmi
për ata të cilët dëshirojnë të krijojnë një mendim për këtë. rather submerged Dhe ajo by this tani po small mbulohet but potent, nga një allegation akuzë e of vogël, organ por shumë e harvesting, fortë e and by a tribunal marrjes së that's keeping organeve alive dhe the question of një the culpability mbajtje of në Kosovo jetë Albanians, të një faji të mundshëm adverse in their të actions shqiptarëve të to, Kosovës Serbs, ndaj so it is sërbëve. said. Kështu thuhet. Can you correct any A mund të korrigjoni misunderstandings of ndonjë history mos that this marrëveshje të tribunal's historisë may bring? të cilën kjo gjykat mund ta sjellë? Së pari, nëse është e qartë se marrja e organeve është akuza për këtë është e zbrast dhe nëse gjykata e njeh, jo me fjalë të dyshimta se mund të thonë o kemi dyshime, kemi asë po në një jo të thjeshtë, atëre kjo do ta qartësonte në mënyrë mjaft të madhe këtë pozitë. Sidoqoftë, vazhdimi i gjykatës për vjet ka gjasat që të dëmtoj historinë tuaj dhe atë se çfarë ka ndodhur. Untutored inexperience in a sense, not inexperienced, but my untutored view would be Pikëveshtrimi im jo profesionist është se shtetet duhet të marrin përgjegjësi për ta shfaqur veten. Për këtë Serbia e ka bërë dhe ka ditur se gjykata mund të jetë e damshme për historinë e saj dhe e ka bërë edhe bën këtë tankon edhe për Srebrenicën dhe kjo ka Serbia ka qenë njoftën me çfarë mund të bëhet me historinë dhe me pozitën e saj dhe Kosova nëse dëshon të ketë një dëshmi të saktë duhet të njohë rreziqet e kësaj gjykate dhe duhet të marrë masa për të vendosur dëshmitë e veta. Si e bën këtë Kosova dhe si e ngrit këtë kur rinia juaj nuk dëshon më të dëgjoj histori dhe kjo është fakt që ju duhet ta dini edhe ju. Geoffrey nice. Kjo ishte intervista. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi t'ju kem këtu në këtë rrëfim të veçantë, ndoshta i rrallë për atë që do ndodh, pak për atë që ka kaluar, por unë po mundohem me mbyll këtë intervistë me një rrëfim personal. Realisht, kur është ndërtuar rrëfimi për Tribunalin e Hagës dikur, ka qenë shumë e vështirë të gjesh politikanë shqiptar të cilët kanë dashur të përballen me Milošević. E di se sa vështirë ka qenë për këta njerëz, e sidomos për Geoffrey Nice, për të gjetur njerëz të përballes për një njeri që ka pas fuqinë e inteligjencës dhe me pyetësorin e tij ka bërë shumë telash. Por mund të them edhe diçka që nuk ka mund ta bind ose s'kemi mund ta bind as zotin Rogova në fillim, as zotin Adnan Merovci, dhe kemi bërë një listë të veçantë prej 10 personave që të fillojmë me zotin Bakalli. Dhe këtë intervistë të fundit ose këtë fund intervistës, ndoshta edhe për faktin që kemi detyruar zotin Bakalli të shkojë i pari dhe të përballet me Miloševićin, ndoshta mirë që t'ia kushtojmë atij për ballavaçimin e parë. Dhe ne të gjithë tjerët të cilët e kemi përpiluar atë listë, është unë jam njëri prej tyre, kemi bërë të pamundurin që ta fitojmë një betejë. Po shpresoj që gjykata speciale do të jetë një betejë tjetër që duhet ta fitojnë njerëzit dhe e vërteta. E vërteta dhe fakt. Geoffrey Nice do të punoj ose do të jetë në anën e atyre që kanë fakte se s'kanë kryer krime. Ata që kanë kryer, le ta bajnë me shëndet. Mirupafshim.